të dëvoltoj bashkë me ekipën olimpike anoncuar nga populli japonez. Muhammed Ramadani. Ju lutem që ta mbani atë me krenari, sepse përfaqëson simbolin tuaj identitar, por edhe krenarinë me cilën ju do të garoni në këto lojra. Në valvitjen e ti, do të valvoj edhe shpirti garues i secilit qytetar të Republikës së Kosovës. Pavarësisht rezultateve tuaja, pavarësisht nëse do t'ju shohim apo jo në podium, ndihuni krenar me arritjet tuaja, ndihuni krenar për vendet që përfaqësoni, sepse ju jeni historia. Zyrtarisht, flamuri i Kosovës, ka kaluar tashmë te kapitenja e ekipit të Kosovës, Earta. Unë si kapiten e ekipit po besoj edhe po shpresoj shumë që prap do ta përfaqësojmë shtetin në mënyrën më të mirë të mundshme me dinitetin më të madh. Edhe po besoj shumë që nuk do t'ju shkënjejmë. Ju falenderoj shumë që sonte ishit. Natyrisht të ndoa familjen tuaja, ekipi kampion. Jeni Kosova. Triumfuat zonja Zotrim, natyrisht kampionja e artë.